Ishim një herë me një puthje pa pështym. Edhe ika shpejt. Edhe bërtiti, kaq desha. Hajvan, i thash, hajvan! Edhe ika. 12 natës bi telefoni i shtëpisë, vjerri, vjerra aty. E ngrejnë ato. Mos atë kërkojnë, unë ethe. Alo? Më thuj dhe i herë hajvan. Hajvan! Moza, mirë me energjinë. Po pse na e hoqe muzikën më? Kjo është energjia, Moza. Muzikën lart tash për Mozën natën e mirë. O Arbana! Arbana! Na si rrobat me si na ke lënë lakuriq. Bateria ishte duhet bërë reset. Pas kanë humbë gjithë se sare dërë tash. Ke hum kalin lom. Si më si ishte ajo? Kalin lom. Ah, se të gjohë ndryshe o mirë truri. Mu si u merrin ndryshe nga Edhe gati. ty, u trema. Një tuf në stradinash me një gomar. Po ja sjellin Mozës. Ju iku gomar i Ju iku herë, kupton? 20 veta ju iku i gomar. Edhe gomari i sfidoi. Të të marrun komplet për zotin. Edhe Më thanë ta hapa. të kuptoj mirë, am thanë ta hap. Në çfarë drejtimi? Të pëlqen të drejtë. A mund t'i shoh pak cicat e tua para se të flej? Edhe unë të lutem. Edhe unë të lutem. Pse nuk dëgjuat që? Jo, unë e dëgjova. Që dëgjove me moz? Letrën komplet. Po i tu isha me moz, po se unë se dhiva, ti e dhive. Ua, po për qëndrim, është gjithçka. Ti dhive letrën. Po e Pra kja... ne hum gratis, se se kemi një që ato. Po jo, më pjesën e parë ishte pa Ti që ke audio. vërtet i sinqert, dhe tash i s'kisha besu, po ti që e ke super. Moza, Ermionën e ke njohje të vjetër? Po, Mozën e kemi... Unë jam shumë mirë me emrat, ti e di. Të lutem me Jona, Jona, mi Jona, Jona. Po. Po. Do vazhdojmë. Kam 7 vjetë që s'ka televizor e dashur. Po jo, ne jemi takuar mbas pintave të kënga popullore te Klani. Ej, lëre ti ato, lëre ti ato. Po ju tregoj një gjë për t'ju po për qeshur. Isha në permanentun, për të kreh flokët. Edhe ishte i grup, mi kishin qep syt një grup kështu e vogël, e vjetër, në krahasim me mua, se s'ishe e vjetër, edhe ka kjo një 10-15 vjet. Edhe më shefe, më shefe, mua, thash unë, po kjo si si hoqi herë syt. Si se ty? Po, tu më pa mu. A mund të bëj pyetje? Me leje më tha, mund të bëj pyetje? Po, a thash unë, po, i thash unë bëje. Edhe kështu drejt, më tha mu. Qa do më shumë ti tha? Burrin apo prindrit? A i thash unë, po tash i thash unë, u bo kaq vjet i thash unë që jam me këtë burr, kështu që i thash më është bo shumë i afërt. Tha, e shkreta ti tha, që ke fut në allçi. Ua, thash unë që shkjo në allçi. Po nuk i theva përgjigje fare, nejta. Edhe rri ajo. A ta bëj një pyetje tjetër? Po boje i thash unë. Tha. Ti tha, e do burrin me vërtet tha më shumë se sa Prindrit. Prindrit apo tha bone shaka tha, deshe me bo shaka me mu tha. E i them unë, të, pra donte bindje të plot. Po. I thash unë, po prindrit e mi, i thash janë në Amerikë, i thash që në 90 e cani, i thash i kam amerikan, i thash si kam fare këtu, shumë rrallë më ka ra me i pa, i thash unë, unë me atë njeri, motra, vllai atje, unë me këtë njeri, i thash më lidhem. E shkreta ti, tha, që ke futur në gëlqere. Po çfarë shkolle je maru? Për shkollën e mesme. Po çfarë të boti? Vetëm me shkollën e mesme. Po s'm ka nuk më ka të hek asnjë fakultet kështu shkollë e lartë. Bashorti im thoshte gjithmonë i shkreti. Gjallë është, po më duhet sikur. Mozës mos i flisni pas orës 12. Indri, javës tjetër, e dashur Vanessa. Gjuri më kishte dhënë një gjendje psikosomatike dhe kujtova se nuk të dashuroj. Duke bërë not, Gjuri u shërua. Unë mendoj se ne të dy duhemi dhe përjetësisht do jemi bashkë. Yti, Indri. Atëherë ajo përgjigjet, i dashur Indri, unë gjithmonë e kam ditur që ti je një person polar. Megjithatë, po e marr riskun në sy. Unë do vendos që të jetoj me ty, edhe se ti një ditë më le dhe të nesërmen më merr. E jotja, një ditë më le dhe një ditë më ze. E jotja përjetësisht Vanessa. Za, mund të vish të lutem tek Agai? Tani? Po. Përtoj. Përton? Po. Shi, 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 shi. Ama, Qa i bë, e, o, Adion? Po janë dy meshkuj ato, më. Janë homo, mo. Qa t'i bësh? Kanë fitu të drejtën. Me ligjet e reja, këto mund të bëjnë çudira. Mo, dikush ma menaxhon? Agaj, s'kisha njeri. Shkova dhe llapa, s'kam, i thash Adit, s'kam ashu, s'kam, që i thojnë? Kod. Jo, jo, s'kam prit se harroj emrin, Instagram. Thot Agaj, hajde këtu mi hutaqe. Ta kena hap në Instagramin, mos fol, mëso, mëso me fol, se s'di me fol. Qa të them? Dha adresën, kështu, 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 thuje, se i bone dom vetes, e as vetën tate s'di me... Ej, paska, mi thash, ej, kam. Albana apo Arbana, dhe si ka emrin kjo? Kishte vesh një gjë të zezë, ajo, dhe dukej si bodybuilding. Dhe gjithë i thoshin sa bukur, sa bukur. Desha t'i them, mos vish mos zeza, vish një gjë të bardhë. Moza, Don Kishot. o Moza, Po, të them një gjë, po mos ma merr për ters. po. Mos u bëj budallaqe. Të kam xhan. O, unë budallaqe jam, se po mos isha budallaqe, si isha këtu. Unë jam krejt budallaqe, Arbana. Krejt budallaqe. O, ti ishi budallaqe, ti gjithë. Je t'aime. Ej.